Vjetra pjestar të policisë të kombëve të bashkuara dhe të forcave paqëruese janë plagosur gjatë razirave të sotme që shpërthyen pas ndërhyrjes së policisë ndërkombëtare për të marrë kontrollin e gjykatën e qarkut në pjesën veriore të Mitrovicës. Forcat e policisë së kombëve të bashkuara morën sot në kontroll gjykatën e qarkut në veriun e Mitrovicës, e cila të premten ishte marrë nga një grup protestuesish serb. Policia arrestoi 53 persona që ishin brenda ndërtesës së gjykatës. Zëdhënësi i policisë në Mitrovicë Besim Hoti thotë se pas kësaj ka ndodhur një varg incidentesh nga ana e grupeve të protestuesve serb. Ne shajmë pak në grup protestueshi që besohet janë mbi 200, kanë sulmuar organet të sigurisë me forma të ndryshme, me mjete të ndryshme, përfshirë të edhe armë të zjarrit dhe mjete eksploduese. Si rezultati i kësaj, kredi ne kemi momentalisht të regjistruar dikur rreth 25 pjestar të policisë së Mikut, një pjestar të shërbimit policor të Kosovës, dhe 8 pjestar të këforit si të lënduar. Zyrtarisht nuk ka të dhëna për numrin të plagosur nga radhat të protestuese, ndërsa burimin nga spitali i qytetit të Mitrovicës flasin për mbi 70 të plagosur, nga cilët 2 në gjendje më të rëndë, të cilët janë transferuar në Serbi. Pas razirave nga pjesa veriore janë tërhequr forcat e policisë së kombëve të bashkuara. Ajo çfarë është më rëndësi në këto çaste është që situata është nën kontroll të forcave të këforit, të cilët kanë rimarë përgjegjësinë për rrujtjen e rendit dhe sigurinë e përgjithshme në veri të Mitrovicës. Gjendja në qytetin e Mitrovicës në orët e pazites ishte më e qetë, por me tensione të larta. Grupe protestuesish kanë përshkuar rrugët kryesore të qytetit, ndërsa udhëheqës lokal serb i kanë bërtiri Beogradit që ndërmarr veprime për siç thuhet mbrojtjen e pjesëtarëve të këtij komuniteti. Zhvillimet e sotme pasuan disa ditë përpjekjes të dështuara që nëpërmjet bisedimeve të zgjidhet situata e krijuar në gjykatën e qarkut në veri. Kryetari i komunës së Mitrovicës Benem Rexhepi tha se ndërhyrja sot me forcave ndërkombëtare ishte domosdoshme. Kjo më në fakt tregon vendosmërinë dhe përkushtimin me faktorët ndërkombëtar në rend të parë të këforit, po edhe të UNMIK-ut që të vendoset rendi dhe ligji në tërë territorin e Kosovës dhe sidomos në pjesën veriore ku një kohë gjatë strukturat caktuara kanë qenë jashtë rendit dhe ligjit, ato do të nështrohen dhe do të bëhet shpërbërje e struktura paralele të sigurisë, për arsye se ata janë burim i destabilitetit në pjesën veriore. Zoti Rexhepi hodhi poshtë dëmundësitë të ndarjes së Kosovës, ndërsa bëri thirrje për integrimin e pjesëtarëve të pakicës kombëtare serbe në institucionet të vendit. Serbët reaguan me zemrim dhe shpalljes së pavarësisë së Kosovës. Protestat të përditshme janë mbajtur në pjesën veriore të vendit, ndërsa janë shënuar edhe disa incidente të dhunshme në kalimet kufitare me Serbinë. Hyrja e protestuesve serb në gjykatën e qarkut që administrohet nga Kombet e Bashkuara u dënua ashpër nga institucionet vendase ndërkombëtare, ndërsa këto të fundit paralajmëruan Beogradin dhe serbët lokal se ky veprim kishte kaluar, siç është thënë, vijën e kuqe. Për Zërin Amerikës, Besim Abasi, Mitrovicë.